Po s'pas na po. Kësaj dhe kur. Këtë kajt patëm. S'ki faj. Unë jam i një katuni tjetër, pak ma larg. Po, a? Po, kur po kishe halle derte të mëdhaja, s'po mujshe me nejt as në vend tamin. Tash jeton këtu? Po, këtu. Qata interesant nuk pas na pas një herë. S'ki faj. Po, që besa ason ty s'të po. E ti? E, edhe unë jam i këti venit. Po, a? Po s'ki faj s'më ki po se jam i këti venit, po ka gjë moti s'jam kanë këtu. Hallet, dertet, ka mas po të qojnë nëpër botë. Tu menu që do të gjajmë dikur ma mirë. Po është si më duke tash me thonë katun tanin jabanxhi, po për mu ki jabanxhi, po... Po. Edhe ti pas ke hallet e tua, po inshallah dhe Zoti ty të ndihmon. Inshallah. Se kur s'mon veni yt, po duhet me dal dikun tjetër. Edhe ti gati si une. Po një të njëjtin hall, po nuk ish qaja fort që me kështu me një jetë ma të mirë, ku ka ma mirë se në vend tanin?